Ja të kërkojmë sërish të dashur miq me fituesit tan. Po për çfarë janë ata fitues? Nuk do ju japem mund të zbuloj vet pak nga pak. Do ta ofrojmë tek ky djali. Mund mos është pak më? Pa pak më. Faleminderit. Ti e ke emrin? Meriot. Meriot. Ti Meriot ke marrë çmim? Çmim të dytë në pikturë. Po tani si ishte ky konkurs? Çfarë konkursi ishte? Për çfarë bënte fjalë? Konkursi pikturës bënte fjalë për tema, domethënë ishte për shoqërinë. Si e shikojmë në mjedisin shoqëror që në rëthon, dhe thjesht, kur unë blodhëm këtu dhe filluam të flisnim për temën, sa shkova në shpi fillova të mendoja dhe bëra diçka. Dhe të shojnë dhe të gjithë për mjë se çfarë ke për ti? Dhe ti ke marrë çmimin e? Çmimin e dytë. Çmimin e dytë, në piktur. Shumë mirë, për si e imaginon të qytetin? Unë thjeshtë përziva imaginatën time se si e doja qytetin dhe aktualisht se si është aji, i kombinova dhe... Rezultati ishte shumë e mirë, në regull. Po, me sa dion, konkursi nuk është organizuar vetëm në piktur, është organizuar edhe në letërsi, dhe letërsia përfshin poezi dhe prozë. Unë do doja tani një person, dikoj cili ka marrë çmim në letërsi. Është kjo vajza këtu, Ula? Ti e ke emrin? Ina. Ina. Ti, Ina, ke marrë çmim në poezi apo në prozë? Në prozë, çmim të tretë. Po, me... Çfarë teme? Si të jemi një qytetar i mirë dhe titulli do me thënë që i vura unë ishte përse më pusqeshi mami. U frimësova nga kjo tregim do me thënë sepse ka shumë gjarë do me thënë që ne të gjithi përjetojmë, pasi të gjithë ne duam të jemi qytetar sa më të mirë. E kështu, do më thënë, lindit e frëmzimi për të trajtuar këtë temë. Po, do më thua shti, si është një qytetarë mirë? Do më thënë, unë e që e vetë një qytetarët mirë, po jam e vërte? Atëherë do të thoja, po marrë një person një cili është qytetarë mirë. Ajo është i sjellë shumë, nuk gabon. Nuk gabon, në të skuptim nuk gabon. Nuk gabon në sjellit e ti, do më thënë, sepse ka njështë që gabojnë shpesh herë. Po në të skuptim gabon, për shumë, unë e kam shtëpi në katë 5, dhe për toj të zbres dirë në katë parë, të hedhë plerat, po i hedhë nga balkoni, jam qytetari mirë? Në fakt në duke që qytetari më i keqë që existonë. Falim deri të? Ja, pa, nuk e bëj kur këta. Si shembul e dash, e këshu gjërat tila, do më thënë. Gjërat të tila. E po mirë, po një fitues tjetër në poezi? Është kjo vajza këtu? Në poezi, e? Unë jam fitues e çmimit të parë në poezi. Çmimit të parë, ja ku e gjetëm dhe fitues e në çmimit të parë? E ke emrin? Armela. Kadria. Armela. Dhe me temën si ti jesh një qytetar i mirë. Nuk është hera e parë për mua të marrë një konkurs, marrë pjesë në një konkurs të tillë, edhe pse dëshira për të krijuar ka qenë është e përhershme për mua se ka nisur ti shfaqë ndjenjat dhe emocionet e mia dhe gjithçka që ndodh në poezi që në moshë tepër të vogël, po ishte një gëzim tepër i madh për mua të merr çmimin e parë, sidomos për temën që ajo trajton, si të jesh një qytetar i mirë. Ka shumë mënyra për të qenë një qytetar i mirë dhe të gjithë këto nxënës të talentuar me krijimet, me pikturat e tyre, duhet të ndërgjegjësojnë sado pak të gjithë qytetarët dhe të hyjnë në zemrën e tyre për të kuptuar që çdo kush duhet të jetë një qytetar i mirë për të mirë të vendit tonë dhe të gjithë komunitetit. Më la pa fjalë, i tha, çdo lloj fjalë që unë mund të kisha thënë, i tha të gjitha Armela. Po unë do afrohesha tek një vajzë tjetër. Është më e vogla, po e din që kjo ka marrë çmimin, a? E parë në prozë. Ka marrë çmimin e parë në prozë. Kjo kaq e vogël dhe kaq e mirë. Opa, një duar trokitje. Në cilën klasë? Klasën e tretë. Në klasën e tretë, po si e morë vesh që të organizojë ky konkurs? Sa ndovi, lexove diku, ta tha mami, ose në i shoqe? Jo, vetëm, kam pasur një shoqe të vërtet, edhe unë me mëndime në asë shoqe kryova një, dhe të në tregim. Po si ishte kjo shoqe, ishte prej vërteti kjo? Po, prej vërteti ishte, por tregimin e bëra unë. Do me thënë, ti vure në tregimin tënë, shoqen tënë dhe prej vërteti. Pa. Po si janë shoqet jo prej vërteti? Apo janë ato që i imaginon ti? Që imaginoj.
Po si e bërë këtë shoqen tënde prej vërtetit ti tek tregimi jot? E bëra nga që mua më kujtua kur luanim në shtëpinë e vjetër. Edhe me mendimin e saj e krijova dhe unë. Çfarë bëni ju kështu e vjetër kur luani? Vetëm luani. Kaq. Vetëm ti ke shkruar, unë dhe shoqja ime prej vërteti luanim. Kaq. Dhe morët fillim të parë? Ja, kam shkruar më shumë se kaq. Por nuk do na e thot, si që kush të doj të shkoj ta kontaktoj në adresën e saj ose emailit ose në celularin e saj personal dhe ajo do ju a thot. Ha? Kështu dhe bëjmë? Do ma të rego se janë vërtet shumë kurioze të ati qëfar bëjë ti me shoqen tënde prej vërteti. Lutë ma të rego. Nga njerë ajo vinde në shpin time të luane. Dhe atë njerë nuk, do me thë, nuk e mësoja do të unë, sepse ajo ishte më e madhe se unë ishte në klasë të katërt. Edhe unë e përra të regimin që ajo ishte më vogël se unë. Do me thënë ishte ti më e madhja dhe ti mësoja asaj gjëra, të? E, kuptuam. Një duar të rëgjitje shumë të fortë. Kot, më mirë të dali syri se sa dali nami. Qunave o ka dalë shumë nami që janë indiferenta, nuk merën jo me poezi, jo me piktur. Për gjitha të piktorët më të mirë janë me shkuj. Dhe këtu kemi një djalë i cili ka marrë çmimin e dytë në piktur, me pikturat e ti, po të na e thot vetë emrin dhe me cilën shkollë mëson. Pasi këtu nuk jam vetëm të shkollës Edi Durham, bibliotekën e së cilës ndodhemi ne sot, jam vjetë shumë bukur dhe interesant, por janë zënës të shkollave të ndryshme. Tani, djalë që ka emrin? Henry Skuga. Studioj në shkollën Pjetër Budi. Dua të përshëndes mësuese Mondën, mësuese Gjigjin dhe mësuesin e shkollës time. Mësuese Margaritën. Në rregull. I përshëndetit dhe mësueset. Edhe një duar trokitje, jo vetëm për këtyre mësueseve, por për të gjitha të tetëvjeçarëve të shkollave të mesme, janë mësuese vërtet shumë të mira. Dhe do më thuash pak Henri, si e morë vesh që do organizoj ky konkurs? Revistën hyje të lexoj dhe gjatë këtyre numrave që qenë, lexova që u zhvillonte një konkurs për pikturë dhe mendova të vizatoja dhe unë për këtë konkurs. Me cilën të më thuaj edhe një? Për problemet sociale më tepër, të cilat si gjakmarja e këto, dhe unë kam bërë një pikturë për temën e gjakmarjes. Temën e gjakmarjes. Shumë bukur pëllumbin, simboli paqes, dhe sa të deshta pikturoje këto? Koha ishte shumë e shkurta dhe u desh të mbaroj se më shpejt. E pas të marrë vesh pak me vonesë dhe duhet të mbaroj shpejt. Pati të qeshur, am duke se gjitha pas ka marrë vesh me vonesë këtë edhe. Me gjitha të kanë arritur rezultate shumë të mira, po këtu? Apo? Të anë të një tjera të mija. E para të shfarë të me ka? Varfërin, që ofë se s'ga bërë? Dhe të shumë të këtë të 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 kështë të populare. Kostumet populare, pëse ja i kujtua? Shumë mirë. Po për këto kostume, ku e gjete materialin? Për shumë bullu nuk e di se si vishen. Jo në trevën e veriut, në qovë se do më jepë në dy kostume, nuk do i daloja datë. E janë të trevës të veriut, apo të jugut? Si i dalove ti? Diku, do më thëmë, nuk është... Komplet imaginata e jote, i ke marrë diku. Kostumet më shumë gjyrat e këto, kurse si kompozime dhe mund të jetë. E po mirë. Një duar të rëkitje për Henri. Ne kalujem të një vajzë shumë simpatike që kemë? Albana. Albana, ti në cilë shkollë sube? Në shkollë në vjeqare Gjën Buzuku. Gjën Buzuku. Në vjeqare? Po. Në regullë të shokë? Ok, të. Tani, si e more vesh, dhe në shkollë të ndësi është organizuar kjo konkurs. Në thënë, ka dar nga një klasë një pikturë më e mirë, që kanë konkuruar me klasat e tjera, është dërguar nga shkolla, apo kush dëshiron të e dërgon të? Atëre, më thëmë të gjithë në shkollën tonë e blim shumë revistën yje dhe lexojmë me interes dhe përzgjedhja është bërë me dëshirë. Më thëmë kush dëshironte, e cënë të pikturën një epim së që e përshëndesim, nëse gjenëve dhe shumë shiri. Dhe kështu që dërgova dhe unë një piktur, do me thëmë, edhe për piktura do me thëmë nuk kemi marrë qëmim, por është përzgjedhë dhe thishë për një kalendar. Që është ka dhe temën për cilën ke dhe piktura. Pra të dashurish, tu zbulua dhe diçka tjetër shumë interesante. Ne të gjithë në për shtëpia tona, sa ka ardhur vitit 2005, kemi mbra kalendare, ku ka vajzat të bukura, pami nga Shqipëria, monumente kulture, por tani do dali dhe një kalendar tjetër shumë interesant, pasi dhe një kalendar i kryuar nga vetë fëmijët me pikturat e tyre, me temën, të leshte temën? Si e shikojnë juve, mjedisin shoqëror që ju rëthamë.
mjedisin shoqëror se si e shohin vetë fëmijët. Një kalendar i cili besoj se do jetë një sukses i vërtet, po tani do më hapni pak vend aty. Jeta i di mirë këto punë, pasi jeta nuk është e para herë që vjen në emisionin tonë të ditës së madhe, por edhe i ka drejtuar vetë dhe hapi direkt vendin. Kjo certifikata saj e fundit, pasi jeta ne tashmë e dim që ka shumë certifikata, të cilat nuk na i tregon të gjitha. Nuk e di pse, a nuk i mbar mend, nuk e di. Megjithatë, ja ku është dhe piktura e jetës me kostumet popullore. Të njëjtën pyetje do të bëj dhe ty jeta, ku i gjete materialin për kostumet popullore? Ke patur ndonjë libër? Unë kam parë dhe blej shumë kartolina me kostume popullore për të studiuar ato sa më mirë që kur të bëj pikturat të kem diçka, domethënë, tamam prej Shqipërisë, domethënë kur i them. Këtu kam pikturuar fëmijë nga krahina të ndryshme, që janë të racave të ndryshme dhe gjithashtu që kanë edhe probleme të ndryshme. Mund të thuash pak? Unë e shikoj këtë mjedis që na rrethon shumë tolerant, që të gjithë kanë respekt për njëri tjetrin dhe në qoftë se të ta them në mënyrë pak banale, nuk i thon njëri tjetrit malok ose ku diun çfarë fjalësh të tjera. Dua të them edhe diçka tjetër që për mjedisin që na rrethon, për respektin dhe tolerancën që ne duhet kemi për shokët tanë, për mësuesit, për të gjithë njerëzit që ne takojmë në çdo ditë, kryen edhe mësueset e ndryshme. Dhe ndoshta për mua kanë kryer shumë punë mësueset e shkollës time, e shkollës Gjon Buzuku, dhe do përmend këtu për shembull mëse Perin, Zyrgjino Vefën, dhe shumë zyshat tjera që më japin mësim, por këto kanë qenë ato shtysat që më kanë thënë që të marr pjesë në këtë konkurs. Edhe marr çmimin e? Çmimin e dytë. Çmimin e dytë. Shumë mirë. Shumë mirë, dhe unë tani dua një çmim në poezi, përgjithsisht në letërsi, në prozë. Pas kemi marrë me radhë dhe shumë mirë, vajza që e ka emrin Ina. Ina Shehaj. Po, e lexova mirë. Ina, ti ke marrë çmimin e tretë në prozë, në konkursin Si të jesh një qytetar i mirë, ishte tema nga Shoqata Kombëtare Miqtë e Fëmijëve. Shumë mirë, tani. Si e morë vesh, apo besoj se të gjithë e ka marrë vesh duke lexuar revistën yje? Po. Për mua, në njoftimin e këtij konkursi që do të zhvillohej, ka shërbyer dhe mësuesja ime e shkollës, mëse Violeta, të cilën e përshëndes, por dhe gjithashtu gjatë leximit të numrit të yjeve. Dhe në këtë konkurs, unë frymëzova sepse motivi i parë që na ndihmon neve si të jemi një qytetar i mirë është dënjoja e vetvetes. Ndoshta është pika më e vështirë ku ne studiojmë dhe zhgojmë. Unë e kisha vënë në titullin prozës që krijova, njeriu ashtu si hëna ka fytyrën e tij të pasme që nuk ja tregon askujt. Po, është e bukur ti kënia? Po. Të lexoj pak fare. Të jem si hëna për mua është shumë. E shes sot të ngritëson pak e të duket e brisht, dhe unë sot ashtu isha para teje, e brisht më fikën e asaj që do më thoje. Por ti thjesht një mirë mëngjes. Nëse do jem më e fort, më ndritësuese, s'do jem më hije para teje, sepse hëna ime është ajo që është brënda meje, më e fort, më ndritësuese. Dhe kur hëna ime të ndritësoj fort brënda meje, atëherë ti do t'i eshe brisht. Nuk është vetëm një pjesë e vogël, po cila është kjo ti që i drejton, që ti i drejtohesh? Kjo është jeta, kjo është jeta. Dhe këtu në fund, thot ti je uni im. Shumë bukur, shumë bukur, bravo, një bravo e merituar. Dhe ti? Amina Razani, po nga shkolla e Kushe. Unë kam marrë vesh këto në një mbledhje që organizoi revista yje, megjithatë nuk pata mundësi të sillja. Si është një pikturë që ma dërgoi profesori im i pikturës, e kam pasur. Dhe për temën si e shikoj mjedisin rrethues, meqense kjo është piktura ime, e kam paraqitur me fëmijët e shkollës, me mësueset, pasi me gjallëri. Mi di se do të jetë sa më i gjallë. Sa më i gjallë dhe me shkollën e cili është normal primare. Po, ta fokusojmë pak me pikturën. Tani do afrohem pranë Sabinës, e cila ka marrë çmimin e tretë në prozë. Me temë si të jesh një qytetar i mirë. Unë frymëzova rreth kësaj ngjarje një ditë që po shkoja me prindit e mi në panajirin e librit 2004, ku pas një ngjarje të pahishme që ma prishë humorin, ishe një lyps i vogël, i cili që zgjatur dorën e tij për të kërkuar ndonjë qendark,
ku një zonjë kalonte me djalin e saj dhe u përplas pa dashur me lypsin, dhe e shau, e ofendoj sa e thyu zemrën e njom lypsit të vogël. Dhe pasi iku zonja, djali vetë po ecte përpara dhe deshe shtypi makina, dhe shë përplasi makina dhe djali lypsi vogël shkoj të ndimonte. Dhe a i ndimoj djalin, për vete u pengua dhe u vra, dhe zonja e kuptoj që kështë bërë një gabim, se dhe këta fëmi bëjnë pjesë në shoqërinë tonë, dhe shoqëria njërzore nuk duhet jetë indiferente, por duhet luftoj që ta mbylli këtë plakë, që edhe këto fëmi janë në pjesë të shoqërisë. Dhe shumë emocion nëse dhe tu në zërin tënë. Po këtu kemi edhe një djalë tjetër, që ka emrin? Endi. Endi. Ti Endi, shoqë mba një piktur në dorë, dhe atër ke marrë pjesë në konkurs me piktur me si ishte tema, si imaginon të ardhën e qytetit tuaj, apo jo? Një disë shoqëror në qytetin tim. Një disë shoqëror në qytetit tënë dhe ti çfarë ke paraqitur? Paraqitur tre fëmijë duke raca të ndryshme dhe duke luajtur me njëri tjetrin. Dhe kam dashur të paraqes brezin e ri i cili do të bashkëtoj në një të ardhme më të mirë. Dhe me sa shoh të gjithë fëmijët në qytetin në mjedisin shoqëror të tyre kanë paraqitur shumë afrimi midis racave, toleranca midis tyre. Dhe një gjë tjetër të cilit çmim ke marr? Apo nuk e marr? Jo, nuk kam marr çmim, thjesht u përzgjodha në kalendarin. Dhe ti do kesh do piktura jote do bëj pjesë në një kalendar, besoj se është një eksperiencë shumë interesante. Në rregull. Ti bën pjesë në shkollën? Në frashë. Në frashë, si organizuar në shkollën tuaj ky konkurs? Piktura jote doli më e mira e shkollës, apo se cili dërgonte pikturën si të dëshironte? Pas dëshirës, dërgonte pikturën dhe... Dhe nga shkolla jote ishe vetëm ti që fitove? Në rregull. Ndodhem këtu pranë Sara, se cila ka marrë çmimin e dytë në pros, në konkursin e temës, si ti je qytetar i mirë, apo jo? Atëherë, për çfarë bënte fjalë proza, tregimi që ti kishe sjell? Atëherë, tregimi që unë shkruava, bënte fjalë për një familje që jeton të domethënë në dhimbjen e shtypur në dhimbjen e një fatkeqësie që i kishte ndodhur dhe që ndihmoi një njerëz duke e marrë në shtëpinë e tyre dhe kjo është domethënë një ndodhje e vërtetë dhe frymzuar nga kjo shkruva tregimin tim duke pasqyruar njerëzve se si duhet të jetë domethënë e ardhmja jonë në një shoqëri më të mirë. Dhe çfarë të parash ka kjo shoqëria më e mirë? Shoqëria më e mirë, për mendimin tim, është të respektosh, të duash dhe të ndihmosh njëri tjetrin. Dhe shpresoj të jetojmë një ditë në këtë shoqëri më të mirë sipas Sarës. Unë jam këtu pranë Ornelës, një vajze shumë simpatike e cila ka qenë shpesh mikë e emisionit tonë dhe unë gjithmonë e kam gatruar, i kam thënë në cili vit je, megjithatë ajo është klasë 7 dhe ka marrë pjesë në këtë konkurs me këtë pikturë vërtet shumë domethënëse shumë interesante. Po që Ornella do na e shpjegoj vetë, do na e komentoj vetë si piktore. Atëherë unë këtu kam pasqyruar jetën e përditshme. Atëherë këtu kam vizatuar një grua, të cilën jetë plerat në vendin e caktuar. Ndërsa këtu është një burri i cili jetë plerat në rrugë dhe nuk është vendi i caktuar, por duhet i hedhim në koshin e plerave. Ndërsa këtu një fabrikë, të cilën dëmton pemët me tymin që ajo nxjerr. Ndërsa tek tjetra kam pasqyruar disa shtëpi private, të cilat përpara tyre parkohen makina dhe ndalon, domethënë, për hapjen e derës një herë është tymi i cili dëmton ambientin. Vërtet shumë e drejtë, shprehen nuk duan hedhur asnjë fabrikat. Gjithmonë, tashmë fabrikat ka filluar të iqen nga vendet afër vendeve të banimit, po ndërtojnë të gjitha në autostradë, edhe rrugët shpresojmë që të rregullohen gjithmonë më mirë. Me rregull, do të vazhdojmë me pikturat të tjera? Tulem këtu në mes. Aba. Tani, kemi vajzën që ka emrin? Ariola Caka. A dhe Ariola, ta shoj pikturën tënde dhe të gjithë fëmijët në komentin tënë në sfandë. Vështë. Unë këtu në këtë pikturë kam pikturuar disa njerëz që zbatojnë ligjin, semaforin, gjitha ligjet e urdhëruara nga gjithë. Shumë mirë. Po, vajza tjetër që e ka emrin? Jane.
Po Xheni? Pa një koncert rock. Kush është kështu? Atëherë është një grup fëmijësh, të cilët këndojnë dhe kërcejnë rock. Edhe këtu pastaj te spektatorët, njëri po bën zhurmë, po bën muhabet me një tjetër dhe një vajzë tjetër, të cilën po shqetëson, do të thënë thotë që e kujton që janë në një spektakël edhe nuk duhet të flasin. Megjithëse janë rock? Në zonë rock besoj se duket shumë në sfond zëri të tjerëve, besoj unë. Po në rregull janë ngjitur ato të dy, kështu që. Kuptoj, kuptoj, ishte thjesht një provokim i vogël. Metalare je ti? Në të pëlqen muzika rock? Jo, ta. A, nga që kishtë zjedhur pikërish këto, unë kishtë zjedhur për shumë dajtë, s'ku të gjohë. Nëjse, për shaka. Êshtë të diçka që duket më shumë roku, që vje më shumë vje. Shumë drejt, vje shumë nëse. Unë jam pranë Zoranës, e cila është në klasë 6 dhe ka marrë çmimin e dytë në poezi, me temën si ti jesh një qytetar i mirë. Atëherë, unë jam frëmëzuar nga tema Tiranë, nga vjersha Tiranë e bukura ime, sepse gjyshrit e mi kanë lindur në Tiranë, prindrit pashtu dhe unë, dhe me një fjalë, edhe pashtu dhe unë kam lindur në Tiranë, dhe do vazhdoj të jetoj dërsa të vdes në Tiranë, sepse është vendindja ime më e dashur, dhe kam edhe sikur të dua unë të ikin nga Tirana, jo prapë më rënjët fort më mban, kam shkruar vetë, rënjët i fort më mban, sepse kur qyteti zemrës si më është. Dhe do ma lexosh pak fare? Po, më i dashur qytet më je më i miri krye qytet, nuk kam më të bukur se ti Tirana, në gjyrin tënd fëmirin më fshe, A, B, C, N, një libër gjysma gjel, një rëcitim, një këngë të kaltër det, fëmirin e bukur të rëndafil, se që më mban ti në gjyrin tënd bëjnë dritë, ëndërimet pa kufi. Të këtu një qërë dhe zëgë.